Në konferencën e përbashkët pas vizitës së ministrit të brendshëm francez, Gérald Collomb, kryeministri Edi Rama vlerësoi bashkëpunimin mes Shqipërisë dhe Francës për parandalimin e azil kërkuesve dhe luftën kundër krimit të organizuar. Dua që t'ju shpreh edhe publikisht mirënjohjen në emër të qeverisë shqiptare për mbështetjen e vijushme që Franca i ka ofruar Shqipërisë në një sër sektorë shumë të rëndësishëm. Nga anë e tij, ministri francez Collomb tha se Shqipëria ka bërë hapa pozitiv në drejtim të këtyre dy çështjeve. Dy problematikat që na lidhin në qoftë ato me azilin të kërkuesit shqiptar që është shumë e rëndësishme për ne. I pyetur nëse Franca do të mbështesë Shqipërinë për hapjen e negociatave, ministri Collomb u shpreh se nuk është ai që duhet ta jap këtë përgjigje, por fakti që presidenti Macron ka folur për Ballkanin e Europë është një sinjal pozitiv. Fakti që presidenti francez foli në Universitetin e Sorbonës në fjalimin e tij të rëndësishëm për të ardhmen e Europës, citoi Ballkanin, citoi dhe Shqipërinë, mund edhe mos ta kishte bërë këtë gjë, por për mua fakti që i përmendi këtë vend në duke e cituar, tregon një drejtim. Collomb u shpreh se Shqipëria duhet të vazhdojë me rrugën e reformave, pasi në rast të parë ato janë në të mirë të vendit.